Të dielën, ekskluzivisht fenomeni Melinda. I can do this. Po. Moj, edhe moj. Lot. Për neve, ka majtë. Kam mënu me nejtë e fortë me luftu. Faleminderit. Përgjigje që kemi kërkuar gjatë. Nuk është opsion për mu. Në kanali lu ka gjada. Ka bu pak dëm. Së mund shme pëzu. Nuk i fali njerës letë. Pyetje pikante. Na thuaj dy emra. Një emër që të pëlqen, edhe një emër që nuk të pëlqen. Vetëm në Nin me Laudin Hamitin, të dielën nga ora 20:45 në Klan Kosova.